Me moton drejtësi për Astritin, qytetarët Ferizajas kanë mbajtur një marsh protestuese që nisi nga sheshja Demje Shari deri te biblioteka Sadik Tafërshiku në Ferizaj. Përmes këtij marshi ata kanë kërkuar hetim të pavarur ndërkombëtar për vdekjen e Astrid Deharit në burgun e Prizrenit më 5 nëntor. Diar Hamiti, kryetari i Këshillit të Nxënësve të shkollave të mesme, ka thënë se janë mbledhur në marshin protestues me të vetmin qëllim për të kërkuar drejtësi për Astrid Deharin. Jemi mbledhur sot këtu me një synim e pas një direktivë. Jemi mbledhur për të kërkuar transparencë e jo neglizhencë. Ne si të rinj e duam një vend për të jetuar, jo për të mbjetuar. E për të arritur këtë parën, na duhet heqim dorë nga e dyta. Duhet heqim dorë nga qetësia që po na ofrohet për ta gjetur paqen që po e kërkojmë. Ne sot këtu detyrohemi që të bëjmë zhurmë për ta ndalur këtë luftë e për të dalur në paqe. E paqja nuk arrihet kurse si pa pasur drejtësi. Andaj ne kërkojmë drejtësi për Astridin. Kësaj radhe na e morën Astridin. Nesër mund të më marrin mua, e mosu që ditni nëse një ditë ju marrin edhe juve. Nga protestuesit u kërkua që institucionet të japin përgjegjësi për vdekjen e Astridit në duar të shtetit. Është koha e fundit të zhvishemi nga petku politik, dalim nga lëvozhga e subjekte politike që takojmë, ta përdorim autoritetin tonë në funksion të përmes ngritjes së zërit tonë të arsyeshëm fuqishëm në kontekst të kërkimit të përgjegjësisë për të papërgjegjshmit, për neglizhentët dhe për ata të cilët zënë pozita dhe nuk janë gjendje me për llogaridhënie në asnjë moment. Është koha e fundit, duhet çdo person që merr detyrën të mveshet me petkun e përgjegjësisë, duhet të ngritet në nivel më të lartë llogaridhënia. Edhe sot pas sot ditësh nga ndarja fizike e Astridit nga mesi ynë, akoma nuk kemi asnjë mas të shituar ndaj askujt. Liftuam dje që të na vrisni sot. Nuk liftuam djetë nga vrisni fëmijët tonë sot. Prandaj, është për keqardhje që askush nuk jep llogari. Rasti Astrid Deharit është rasti i 4 në Kosovë që ka ndodhur kjo gjë. Tjerat kanë mbet në heshtje. Rasti 2004 në Dubrav me 5 të vranë. Është zhduk. Nuk ka dosje që kërkon, askujt nuk intereson. Prandaj, le të mbetet ky rast i funit, ama jo izolun. Zari jon do të ngritet gjithmonë kundër padrejtësive. Astrid Dehari ishte qytetari i Republikës Kosovës, pa marrë parasysh përkatësia partijake, etnike ose racore. Ne të gjithë së bashku në numër dhe të gjithë si njerëz si qytetarë të Republikës tonë, si qytetarë të Ferizajit, kërkojmë fuqishëm që ky rast të mos politizohet, po të jetë thjesht ashtu siç është. Kjo është protesta e radhës përmes të cilave kërkohet drejtësi për rastin e vdekjes në qendrën e paraburgimit në Prizren të aktivistit të lëvizjes vetëvendosje Astrid Dehari.